Në fshatin e tij të lindjes në Novosel të Pes, u përkujtua rënja e dëshmorit Shaqir Tahiraj. Bashkëluftetar dhe familjar kishin ardhur së bashku për të përkujtuar heroin Shaqir Tahiraj në 25 vjetorin e rënjes së tij, ku nderua pran pllakës së martirëve dhe dëshmorëve të fshatit Novosel. Ata që e njohën komandantin Shaqir Tahiraj than, rënja e dëshmorit Tahiraj njëherë ishte humbje e madhe për familjen Tahiraj, por edhe krenari e madhe kombëtare, sepse lufta për ideal ishte më e lartë se dhënia e jetës. Unë jam Zer Samaj, nga Malësia e Tuzit. Për ndryshe ishë në zanë se student, ishë i Burgosun, i Kosovës, për flamunin e parë që në ngritën Prizren, demonstratat e Prizrenit. Sot kam ardhë me shok nga Malësia dhe ju lënë nderin këtyne burrave cilët flijuën jetën e vetë për të mbrojt trojet dhe votrat e tyre. Për me mbrojt votrat dhe trojet e veta e ka me borç gjithkush dhe duhet pa tjetër të qmojnë me fliju e jetën për arsye se preja në mikut nuk mbrohet me duar krys, për mbrohet me trimri, me divorçmëri, me besnikri, me patriotizm. Këta patriot të cilët flijuën edhe vetën edhe familjet e tyne, janë të paharrueshëm në komin shqiptar, pa mërë për arsye prej ku jemi se ne jemi gjithë. Një trungut gjithjem vlezër e motra shqiptar. Ashtë numri shumë i malë që flijohen jetën për pamërësin e Kosovës, por në besin e tyre do të veqoja Shaqir Tahiraj, për cilin e lemonte për sot në përvjetor ke marrë të marrim pjesë të vlerësojmë flijimin e jetës ti dhe familjes që me shumë tjerë nga Kosova e flijuën vetë jetën e vetë, vetëm për pamërësin e Kosovës, për lirin e Kosovës. Edhe malësorët nga Malësia, që lanë kontributin e vetë, qoftë në Malësi, qoftë në diaspor, qoftë në pikpame financiare, qoftë në pjesëmarrje fizike në luftë kundër gjakpirësave, sidomos të ushtrisë serbo-malazeze, të cilët nuk kursyen as gra, as fmi, as të vjetër, as tri, por gjithmonë duhet të dimë se në miku duhet të bojmë rezistencë dhe trojet tona duhet të mbrojmë sido që tjenë dhe sa do shtrejtë që të në bilë. Unë jam mirë njësë për gjithë ata që morin pjesë sot këtu, por e lepratat të cilët nuk morin pjesë, por nga përkrahin, sepse këto janë momente, janë datat që nuk duhet harrua, të pas parasysh flimin e jetës se atyne patriotave të Kosovës që flijuën jetën e vetë e familjen e vetë për pamërësirë dhe lirin e Kosovës. Sot jemi në 25 vjetorit të rënjes se herojit e ushtrisë shqiptare të Kosovës, herojit e Kosovës, Shaqir Tahiraj, i cili ishte komandant i kompanisë në kuadër të brigadës 93 Adrian Krasniqi. Kompania që ishte vendosur në Haxhiaj ishte pik takim mes ushtarve dhe me zonës së përgjegjësisë të brigadës 96 Strugova, ku isha unë komandant, dhe bashkëpunonim thuaja nga viti 1998. Familja Tahiraj ishte aktive nga qëshori i vitit 1998. Edhe Muhameti, edhe sa Tahiraj, i cili ishte komandanti kompanisë në Lip. Ajo kompani ishte pjesë e brigadës 96 Rrugova. Prandaj këta djemt ishin me bashkëftarë tjerë, me Ramiz Brahimaj dhe me dëshmorët e tjerë që sot i kujtojmë këtu, Shaqir Tahiraj, Ososaj ishin ata
të cilët e bartën peshën e luftës në këtë zonë 132 brigadat. Prandaj, Saqeta Hiraj, me 12 prill, me ushtarët e kompanisë vetë, prandaloj deportimin e forcave sërbe në drejtim të popullatës civile e cila ishte tërheku nga Podguri drejt bjeshkve të Podgurit. Prandaj, rajnë e ti në ishte në vërtet heroike. Ai, përpos që i sosit e gjithë fishekët e që kishte me veti, por edhe ato dy bumet të tjera i kishte hudhur drejt armikut, pasi që ata, kur kishin hetuar që i poj sosit municioni, kishe menduar që ta zhen të blagozër të gjallë. Por ai, duke i hudhur atë dy bombat tjera që i kishte me veti, i zbrapë si forcat sërbe, por nga plagët ndroj jetë. Lavdi i kovë dhe pintarisë e ti në ilegale dhe si komandanti kompanisë të ushtrisë simtarë të Kosovës. Lavdi i qoftë.